Tady se vedle, tady se tady. Kot i çdo vit kemi përveç problemeve individuale që i kemi identifikuar tek nxënësit e caktuar, po ashtu kemi nxjerr mësime dhe analiza mbi çështjet kryesore të shëndetit publik tek fëmijët. Në vitin e parë kemi pas apo para dy viteve kemi pas çështjen me shëndetin oral, që ka qenë një prej sfidave kryesore. Dhe më pastaj me investimet të cilat i kemi bërë në qendrat e mjekësisë familjare në shërbimet stomatologjike, i kemi adresuar një pjesë tyre problemeve dhe vitin e kaluar me njëherë kemi shënuar një përmirësim të dukshëm në shëndetin oral. Vitin e kaluar ka qenë problem me i theksuar obesitetit e këfëmijet, afështimi i peshës që e kemi po, unë i thonu, bo një parë mjeku. Dhe sot, si kurse dhe ju me padurimi pres rezultatet që të shot vizitave sistematike, ne shpresojmë dhe besojmë që këto vizita të bëhen të rregullta dhe në çdo komunë tjetër të Republikës së Kosovës, për shkak se me të vërtet janë tepër të nevojshme dhe tepër informata të duhura për çdo kryetar komune dhe për çdo, po e them, për këtë Republikën tonë, që ta kuptojmë më mirë se cilat janë probleme shëndetësore. Une më shumë të gëzom, sepse këto analizat dhe politikat publike në fakt është mënyra ma e mirë me i bo kështu, me kuptu probleme, me intervenu dhe ma na i me pasë qëfar efekti kam pasë intervenimet, por pashtu më gëzom fakti që gati çdo vit identifikojmë sëmundje tek fëmijet, tek individual, cilat ndoshta janë edhe shpëtuese tjetës e këtyre fëmijëve. Na ka ndodhur që të identifikojmë problemet të zemrës, tek disa fëmijë që po mos ta kishin këtë kontrol, ndoshta edhe nuk do të kuptohej fare derisa do të arrinin tek problemet më serioze. Kemi identifikuar me vjetra, mos them qindra, problemet e shumë fëmijë, të cilët përveç asaj që u tha më herët se janë jetë shpëtuese, ka edhe shumë problemet e tjera që pavarësisht që nuk ndikojnë ndoshta në jetëgjatësin e fëmijut, janë problemet të cilat në rastin e identifikimit dhe intervenimit tash të hershëm, si që ka ndodhë me shumë fëmi, janë evitu shumë probleme fizike që në të ardhmen kishin me paracit probleme tjerë zakonshme në cilësin e jetës e këtyre fëmive, po gjithashtu edhe shpenzime tjerë zakonshme shtes në bugjetin e shëndecis për Republikën e Kosovës në sanimin e këtyre problemeve në një kohë kur ato janë vështirë të sanushme. Mashkujt kanë një bipesh. Fëmit me bipesh apo në rritën me përcindje vazhdimisht. Këto 4 vite në ka hybë një përcindje bukër e modë, që është pak shqetsuse për neve, jo pak po shumë. Për këtë tem, në rekomandime do t'ju kisha lut juve, prindve dhe komunës dhe të gjithve, se si të veprojmë me këta fëmi që kanë bipesh. Por qenë të fëmive të cilë kanë një pesh të tepruar ose mbi pesh, në fëmini që mbi pesh për cilë edhe në moshat e rritëna. Këta fëmi, në tamë, e të ditun se obeziteti është edhe një ndër faktor të cilë shkaktojnë shumë smundje, si që është hipertensioni, është diabeti tipi 2, është smundjet osteomuskularë të zemrë, dhe më thënë smundjet e veshkeve, dhe disa llojet e kancerave mund të jenë si pasoj obezitetit, atëherë dihet pasojat e këtyre, dhe më thënë rreziqet që mund të sjellin këta fëmijë të ardhmen nga obeziteti.